Për shembull, në tavolinë do të vjen një person. Vjen një person që thot hara se 2 metra varr do marrin gjithë. Tani këtij personit dhe ja vjen i dorën të qafa këtu. Do i thosh çum kam. Dhe ja vjen i dorën të qafa këtu. Dhe pustin ball edhe do t'ja fut një shpull syve që t'i bëjnë syt latrik, e të thonë një për qafën tash. Dhe ky është një person që ky ban zezën e vet. Ky është një dështak. Tani ky person, ky vjen prioritet ndjesit. Ky vjen prioritet ndjesit. Ky e lën emocionet e vet me orientu jetën. Tani ky lloj mashkulli prodhon femna dështake. Ky lloj mashkulli prodhon femna dështake. Tani kur ky mashkull merr kohë i japin një gru, kur i japin një gru këtij mashkullit, që mendon kështu. Si mas tenimit ti mashkullit për shembull, thotë që do vdesim, do marrim 2 metra varr do marrim, që do vdesim mos ti mashkullit për shembull. Mos e zgjidh një film të bukur për me, pa se ai filmi do marroje. Mos e blini i pol këpucë të mirë se këpucë do konsumohen. Mos e bleni këmishë të mirë se këmisha do griset. Sipas ti mashkullit, ky ban zezën e vet, e kupton? Edhe kur martohet ky pa dashje, si pa dashje ja rren menjen. Edhe këtë lloj meshkujsh kanë feministe për gru. Se vetëm këto pedera meshkuj, këto lloj motra, këto janë motra meshkuj, vetëm këto lloj meshkujsh mund të rrinë në hije edhe del gruaja në shtëpi dhe ban si feminist. E vetmja mënyrë për me pas burr këto femra, është për me pas një lloj mashkull dështak si puna këtij. Këti direkt shpull syve. Në kam, ik po qafen. E këpëtën? Tash si mas këti, mas me zjedha se sen se kretë gjithë shka do maroje. Në faktikisht këtë bota se sen se shëjojnë. Kena arë dur bësh do ikin, kjo është vërdet. Po nëse është puna që du marrë 2 metra vot, pse se fut pistolet ballit vete se këpët qafin direkt? Pse rrejnë i fut negativitet njerëzve rrëth e përqarë? Këtë lloj meshkuj, nëse dini me di se kush është armiku kryesor i shoqënisë, një këto meshkuj. Këto janë dështak që krijojnë feministët. Këto janë dështak që ekzistojnë që krijojnë feministët. Këto janë majmunat.